Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma, mirë se u gjejmë në takimin ton të fundit për këtë javë me magazinën Lajmet e Fundit këtu në RTK. Vend të veçantë në kuadër të magazinës së sontme, do t'i kushtojmë lajmeve të fundit për pezullimin e grevës, pas deklarimit të mësimdhënësve pro pezullimit të grevës, si dhe rastit të sulmit seksual në qendër të PES, për shka do të realizojmë një intervist me Shkodra Nikçin, zëdhënës i prokurorisë themelore në PEI. Jemi bashkë edhe sonte për të sjellur tek ju të gjitha ngjarjet që shënuan ditën dhe lajmet e fundit, derisa në rubrikën intervista do të sjellim tek ju një intervist me kryetaren e PSD-s Dardan Molliçaj, të cilin e kemi realizuar gjatë ditës. Nuk do të mungojnë as rubrikat e tjera të zakonshme të magazinës Lajmet e Fundit, por në fillim t'i ndjekim bashkë titujt kryesor. Mësimdhënësit deklarohen pro pezullimit të grevës, vendimi final mirret pas deklarimit të grevistëve nga administrata publike. Qeveria nuk i ekzekuton pagat për grevistët, ministri Murati thot se shtesat prej 50 euro shi marrin muajin e ardhshëm. Sulm seksual në qendër të PES, arrestohet i dyshuari, pasojnë reagime. Fillojnë zyrtarisht procedurat për liberalizim të vizave, Kosova hyn në agjendën e grupit punues në takimin e 13 tetorit. Nisim tani më gjërësisht me materialet e përgaditura për magazinën Lajmet e Fundit dhe këtë edicionin nisim me një lajmë të fundit. Antarësia e zbashkut është deklaruar pro pezullimit të përkohshëm të grevës së nisur tashe një muaj më parë. Përmes një kumtese për media, zbashku ka njoftuar se në përgjigje të pyetjes se a janë për ose kundër pezullimit të grevës, 54.88% ose 11.809 mësimdhënës janë deklaruar për pezullimin e grevës, derisa 45.12% ose 9.707 mësimdhënës janë deklaruar për vazhdimin e grevës. Nga numri përgjithshëm i antarëve të zbashkut, që është 25.118, në deklarim kanë marrë pjesë 21.516 mësimdhënës, ose 86.91% e tyre. Për të shpallur greve e pezulluar, nevojitet edhe deklarimi përfundimtar i rreth 8.000 punëtorve të administratës publike të cilët po ashtu janë në greve. Nuk ka paga për ata që nuk kanë punuar, kështu është bërë ditur në mbledhjen e qeverisë nga Ministri i Financave Hekuran Murati, i cili theksoj se pagat janë proceduar për të gjitha ata që kanë punuar më orar të plot. Sqarime për grevistët nuk u dha, në anën tjetër, vendimi zbashkut për të pezulluar greven tashmë vetë është i ditur. Ministria e Financave i ka proceduar pagat në sektorin publik për të gjithë ata që kanë punuar me orar të plot. Kështu u shpreh Hekuran Murati derisa prezantoi pakon për përballje me inflacionin e cila u miratua në qeveri. Kësisoj, Murati nuk ka treguar se si do të procedoj me pagat për pjesën e punëtorve që janë në grevë mbi një muaj. Gjithë punojësit e sektorit publik, cilët kanë punuar me orar të plot gjatë muajit dhe që marrin bazë, pra pagën bazë primare deri në 1.000 euro, e që kualifikohen për përfitim mbështeten me shtesën prej 50 euro nga muaji shtator deri në fund të vitit, por me qenë se vendimi po merret tani dhe pagat tashmë janë procesuar, shtesa e muajit shtator do të aplikohet bashkë me shtesën e muajit tetor, pra në muajin tetor do të marrin shtesat. Qeveria e Kosovës e miratoi projektligjin e propozuar nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, që ka për qëllim rregullimin e masave mbrojtëse të furnizimit me produkte themelore. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë dhe Qeveria Kosovës, me arsyeshmëri të plot nga evidencat e tregut, ka hartuar një legj i cili do të aplikohet në rastet e destabilizimit të tregut në rastet e veçanta. Komisioni ndërministror i formuar për këtë çështje ka bërë analizën e çmimeve të produkteve themelore në treg. Qeveria ka miratuar një varg vendimesh. Alpinist nga PEA Amerikan Nikçi është sulmuar seksualisht në qendër të PEA-s. Lajmin e ka bërë të ditur vet ajo duke e shoqëruar edhe me një video të momentit
kur ndodhi sulmi në mbrëmjen e 27 shtatorit. Siç ka deklaruar Nikçi, policia tashmë është njoftuar për rastin e sulmit, teksa i dyshuari është i njohur nga ajo. Si pasoj e kësaj situate, për momentin jam në gjendje të rënd emocionale dhe nuk mund të deklarohem në tërsi. Në videon e bashkëngjitur, e gjykoni vetë këtë gjest të shëmtuar, viktimet cilit ka mundur të jetë çdo familjari juaj. Unë dhe familia u jemi mirënjohës organeve kompetente dhe qytetarëve të cilët me angazhimin e koordinuar dhe shumë shpejt mundësuan identifikimin dhe arrestimin e sulmuesit, i cili ka lënë një vrag të shëmtuar në jetën time, ka shkruar alpinistja Mrika Nikçi në profilin e saj në Facebook. E Prokuroria Themelore në PEJ ka dhënë urdhër për të arrestuar një person me inicialet F.B., i cili dyshohet se ka sulmuar seksualisht viktimën femër në qendër të PEJ-s. Për të kuptuar më shumë informacione lidhur me këtë rast, tani do të lidhemi përmes rrjetit Viber me zëdhënësin e Prokurorisë së PEJ-s, Shkodran Nikçi. Zotëri Nikçi, mirëmbrëma dhe faleminderit për kohën tuaj. Mirëmbrëma dhe juve. Cilat janë informacionet e para që Prokuroria e PEJ-s ka arritur të siguroj lidhur me këtë rast? Fillimisht, rasti është kanë ndodhur me datën 27 shtator, më përkaq pas një pune intenzive, ku kanë qenë të implikuar dy prokurorë dhe njësi relevante policore, përmes video incizimeve nga kamerat publike, është arritur të identifikuat personi, mes rast me urdhën prokurorit shtetit, njëti është arrestuar dhe ndaluar për 28 orë, përkaq brenda afatit ligjor, prokurorit shtetit do të bëjë kërkesë për caktimin e masës së parabërgimit, dhe gjithashtu gjatë afatit ligjor do të bëhet dhe kërkesa që i njëti do të zhvillohet zyrtarisht hetimin ndaj tij. Zotri Nikçi, ditëve të fundit apo javëve të fundit janë shpeshtuar rastet të ngjashme të sulmeve, madje në rajonin e PEJ-s ka disa ditë që është raportuar edhe një rast tjetër i zhdukjes së dy vajzave. A ka ndonjë zhvillim të ri për këtë rast? Çfarë flasin hetimet e para që ka Prokuroria Themelore në PEJ? Fillimisht rasti është raportuar në policinë e Kosovës nga prindërit e dy vajzave, ndërkaq më pas është raportuar edhe në Prokurinë Themelore në PEJ. Në rast prokuroria ka çuar 10 autorizime në mënyrë që të identifikohen vajzat lokacionit tyre, dhe gjithashtu janë marrë në pyetje disa persona të cilat mund kanë informata për vendodhjen e tyre, dhe gjithashtu shfrytëzoi rastin që përmes televizionit publik të bëj apel të zilë qytetarëve të Republikës e Kosovës, se kur do që ka ndonjë informacion, lidhëm me vendodhin e dy vajzave të raportojnë rrasin në polici, apo dhe në Prokurinë Themelore në PEJ, në njërë që ndima qytetarën në këtë rast është të domosdoshme, për shkak se edhe veprimet e timore, por edhe ndima qytetarëve do të ndimoj shumë për identifikimin e vendodhjes së lokacionit të dy vajzave të zhdukura nga rajoni PEJ-s. A ka informacione që kanë kaluar kufirin vajzat e zhdukura deri në këto momente kur po flasim, apo ende nuk keni arritur të asiguroni një informacion të tillë? Sa që këtë disa informata duhet kemi rezervuar, për shkak se janë duke u bërë hetimet intenzive, ajo që ka mund të konfirmoj ose në disa pista janë duke u bërë hetimet, dhe pasi që përfundojnë këto hetime, besoj shumë shpesh që kemi edhe rezultate konkrete, që për dorë zotë që ato fillimisht të gjindën, dhe të janë shumë dorë të mirë dhe të janë në familjet e tërë. Mirë, zotri Nikçi, ne të falenderojmë shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për këto informacione që dhatë për lajmit e fundit. Natën i mirë. I menjëhershëm ka qenë reagimi i ministres së drejtësisë Albolena Haxhiu, e cila përmes një shkrimi në profilin e saj në Facebook, ka thënë se për shkak të rritjes së rasteve të dhunës dhe ngacmimit seksual, para disa javëve kanë punuar në ndryshimin e kodit penal në drejtim të ashpërsimit të masave e dënimeve për dhunuesit dhe ngacmuesit. Të njëjtat do t'i finalizojmë dhe procedojmë tutje javën e ardhshme dhe do të përkujdesemi që të gjitha procedurat deri në fuqizim të bëhen në kohë sa më të shpejtë. Institucionet e drejtësisë duhet të shqiptojnë ndënime maksimale për dhunuesit dhe ngacmuesit seksual, ka shkruar Haxhiu. Edhe kryetari i komunës së PEJ-s Gazmend Muaxheri ka reaguar pas sulmit seksual që ndodhi 2 ditë më parë në njërën nga rrugët e këtij qyteti. Sipas tij, dhuna është çështje sociale dhe politike, por mbi të gjitha është krim i dënueshëm, për të cilin kërkohet reagimi secilit prej nesh. Mrika është sportiste e dalluar, krenaria e PEJ-s dhe mbar shqiptarisë, ka shkruar kryetari Muaxheri.
Ndrojmë temë të informacioneve për herë të parë për vizitë zyrtare në Kosovë, ka qëndruar presidenti i FIFA-s Gianni Infantino. Ai këtë vizitë ka nisur me omazhe tek shtatorja e legjendës Fadil Vokri, derisa është takuar edhe me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Osmani e ka falendëruar presidentin Infantino pasi në kuvendin e parë të kësaj organizate, prej kur ai mori drejtimin e saj, e vendosin agent pranimin e Kosovës në shtëpinë më të madhe të futbollit. Vet Infantino Kosovën e quajti si vend të bekuar. Presidenti FIFA-s Gianni Infantino sot e ka vizituar Kosovën. Njeriu në partë të futbolit botrore priti kryetari Federatës së Futbolit të Kosovës Agim Ademi së bashku me Komitetin Ekzekutiv të Shtëpisë së Futbolit Kosovar. Ai fillimisht bëri homazhe para shtatorës së legjendës Fadil Vokri, për të cilën deklaroi se e ka pasur mik të ngushtë dhe me të cilin ndërlidhet gjithë procesi i pranimit të Federatës së Futbolit të Kosovës në UEFA dhe në FIFA. Më pas, njeriu i pari futbolit botror u prit me duar trokitje në stadiumin që mban emrin e legjendës Fadil Vokri, me çka njëherë është nga afër po ambientet e tempullit të vetëm në Kosovë që përmbush standardet ndërkombëtare. Më pas radha ishte për takimet me krerët e shtetit. Fillimisht atë e priti në zyre presidentja vendit Vjosa Osmani Sadriu në një takim ku diskutua avancimi futbolit, por edhe infrastrukturës në vend. Infantino i shkoi në zyre dhe kryeministrit të vendit Albin Kurti, ku po ashtu tema ishte zhvillimi futbolit në Kosovë me theks të veçantë ai infrastrukturor. Pas kryeministrisë së bashku me delegacionin e tij në këmp jam mësy në zyreve të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ku i priti ministri Hajrullah Çeku. Derisa krejt në fund koha ishte për takimin me të parin e komunës së Prishtinës për parim Rama. Ky i fundit pas takimit i adhuroi qelësin e qytetit, për të cilin ishte shumë mirë njohës zotri Infantino. For me this a great pleasure and a great honor to be here today in Kosovo and to meet Për mua është kënaqësi dhe nder të jem në Kosovë dhe të jem me presidentin e Federatës së Futbollit të Kosovës. Është një koincidencë se kur unë jam bërë president i FIFA-s, Kosova është antarësuar në të. U takua me presidentin, kryeministrin, ministrin dhe kryetarin e Prishtinës. Dua t'ju falenderoj të gjithëve për atë që po bëni për të promovuar sportin me theks të veçantë futbollin, me çka diskutuam se si do ta dërgojmë futbollin në një nivel tjetër. Sot është një ditë speciale për Kosovën. Sigurisht për neve, edhe më speciale për komunitetin e futbollit, sepse ta kesh një në partë e FIFA-s, këtu do të thotë që nuk është e pakt. 52 vjeçari Infantino, i cili në krye të FIFA-s u emrua në vitin 2016, përmbylli vizitën një ditore në Kosovë, pas qëndrimit një ditor po ashtu edhe në Tiranë. E para se të kalojmë tek lajmi tjetër që po ashtu vjen nga sporti, ju japim informacionin e sekondave të fundit që lidhet po ashtu me një ngacmim seksual. Arrestohet një person i dyshuar për ngacmim seksual. Sot rreth orës 21, hetuesit policor të stacionit në Lipjan kanë arrestuar një person të dyshuar për ngacmim seksual. Rasti është raportuar rreth orës 16, ku i dyshuari A.Sh, mashkull 55 vjeç, dyshohet se në një autobus që po udhëtonte nga Prishtina kishte ngacmuar dy të mitura. Ka qenë reagim i shpejtë i zyrtarëve, ai që ka rezultuar me arrestimin e personit të dyshuar, i cili pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Ky është lajmi pra që ka ardhur nga policia e Kosovës. Vazhdojmë tutje me një lajm tjetër nga sporti. Qeveria e Kosovës ka ndarë 12 milion euro në projektin Kosova, shteti i judos. Ky program ka për qëllim zhvillimin dhe masovizimin e sportit të judos në Kosovë. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se rezultatet e judos janë në kryefjala e sportit vendor, tash e 15 vjet, dhe se ato janë rezultate përmes të cilave identifikohemi secili prej nesh, por edhe si shoqëri e shtetit. 12 milion euro është vlera e mbështetjes së programit Kosova, shteti judos nga qeveria e Kosovës. Ky program ka për qëllim zhvillimin dhe masovizimin e sportit të judos në Kosovë dhe emërtimin e Kosovës si shtet i judos. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se judo vendoset prioritet shtetror, duke angazhuar në fuqizimin e sportit si mjet për ndërtimin e një shoqërie të shëndosh, si dhe promovimin ndërkombëtar të Kosovës. Rezultatet e judës janë kryefjala e sportit vendor tash e 15 vjet. Rezultate përmes të cilave identifikohemi secili prej nesh individualisht, por edhe si shoqëri në tërësi e mbi të gjitha si shtet.
atë çfarë judo i ka sjellur Kosovës ndër vite, shpresë, krenari dhe sukses, duam të sigurohemi se do të jemi prezent gjithmonë tek ne dhe shumë gjatë edhe në arenën ndërkombëtare. Ky program është një kornizë strategjike veprimi për 5 vitet arshme, që u shërben qëllimeve strategjike të institucioneve shtetërore. Imi mbledhur sot për të shpalosur programin më me vlerë që ka ndodhur në historinë e sportit të Kosovës. Dhe kjo nuk ndodhë rastësisht, as nuk ndodhë brenda NATO. Pas gjithë kësaj, ka një histori, e histori që për pak muaj do të rrëmbullaksoj plot 55 vite, ekzistencë të sportit fisnik të gjudës në Kosovë. Ky veprim i qeverisë vjen pas shumë vitesh sukses ndërkombëtar të Kosovës në gjudo, që ka kulmuar me medalje olimpike dhe evropiane botërore nga gjudistët kosovarë si Majlinda Kelmendi, Distria Kresniqi, Nora Gjakova e Akil Gjakova. Tani është koha për të transmetuar intervistën e realizuar me kryetarin e Partisë Social-Demokrate Dardan Mulliçaj, të cilin kolegu Arton Mulliçi e ka realizuar gjatë ditës. Është koha për bisedën në studio të nderuar shikuesve, siç ju kemi njoftuar në hyrjet e magazinës, i ftuar ju sonte në lajmet e fundit është kryetari i Partisë Social-Demokrate Dardan Mulliçaj. Faleminderit që jeni këtu, zotri Mulliçaj. Faleminderit për ftesën. Në cilësinë e kryetarit të PSD-s, ka shumë tema me të cilat do të mund të nisnim këtë bisedë me ju në lajmet e fundit, por kujtoj që është e rëndësishme ta nisim atë që është lajmi ditës. Në fakt bëhet fjalë për procesin e liberalizimit të vizave me 13 tetor në Bruksel do të bëhet takimi i grupit punues të Këshillit Evropian, ku pritet ose ku zyrtarisht tashmë Kosova është në randitë ose liberalizimi i vizave për Kosovën. A presni se vërtet do të ndodhë liberalizimi deri në fund të këtij viti apo jo? Nuk mund ta them me siguri, ndonë se do të ishte lajm i mirë për gjithë ne dhe i domosdoshëm, ndonë se deri me tani ka qenë një qasje pa drejt ndaj Kosovës në vitet e tëra. Ajo që ka më të themi është që vendimin për këtë punë e merë me gjithat këshili i Ministrave të Bashkimit Evropian, jo grupi punus, ndonë se ka rëndësinë vetë dhe grupi. Dyshimet tonë Afrika jonë është që do të kurzohet me çështjen e procesit të dialogut. Pra, krejt ato që kem ledzu e pa dhe i tani, ka një rëzik, me gjithat mbetet me u pa, e do të ishte një padrejtësi e re ndaj Kosovës, sepse si që dim, kemi pas kushtet ma hershme, edhe kushtet dhe politike, të cilat i kalum, pastaj nuk u bë. Kështu që duket që ka levizje për para, po një të në kod duket një të njëtë ndritim që ka dhe kurzime të reja. Unë e pas dje dhe kryesusin e presidencës që tash është Çekia, ministri jashtëm që ishte këtu, i cili tha nuk mund t'jap datë. Pra, po të kishte qenë gjithçka qartë dhe në rregull, atëherë do të kishtim konfirmim për të gjithëve. Unë e marë me gjithat me një dozë të skepticizmit, sepse duket qartë që ka do të bëjmë me procesin e dialogut. E pse lidhne me këtë? Janë dy proceset të ndara. Qëfar ndërlidhje mund të ketë? Absolutisht janë ndara, do të duhi të ishin ndara, po zakonisht na i ka ndërlidhur me proceset politike. Jo dini që ma herët ka qenë ndërlidhur me atë kushtin për çështjen e liberalizimit viza, ka qenë edhe çështja e demarkacionit me malin e zi. Krejt që ka është deklaru në ndaj tash, karota vetme që për i projmëtohet Kosovët në këtë procesin e ri, dialoguzë në marveshën e ri, është liberalizimi viza. Tash se nëse këta do të të bojnë këtë në avans, apo do të akurzojnë që kur të nënshkruhet, mbetet për të po. A do të ishte gabim nëse ndërlidhët kjo me një marveshje përfundimtare në procesin e dialogut? Absolutisht po, ka një procedur, ka një regull dhe ka një praktik për procesin e liberalizimit viza për së cilin shtet që ka pas Bashkimi Evropian ose Shëngen zona. Qëfar do trajtimi veçanë që ka po Kosovës dhe i tashe, ka prelëngu Kosovën dhe mund themi që kjo dhe mund ta fut Kosovën në obligime të reja të cilat janë jashtë procesve të zakonshme dhe sigurisht që kjo ka një kostot panevojshme pse du të paguim ne ku se ka pagu askush. Kështu që besoj që kishme qenë lajmë shumë i mirë përveç liberalizimi eventual, pra vendimi pozitiv, nëse kjo do të shkëputej tërsisht nga procesi i dialogut. Asnjë qeveri deri tani nuk e ka proklamuar dhe nëse e ka pasur sikush nuk e ka pranuar të paktën një ndërlidhje të tillë. Pse mendoni që kjo qeveri mund ta bëjë? Nuk është që qeveria bën.
Këtu problemi nuk ka të bëjë me qeverinë e Kosovës, këtu ka të bëjë me Bashkimin Evropian dhe institucionet e saj dhe shtetet anëtare. Bashkimi Evropian mund ta vë sikush, por nëse e pranon qeveria, atëherë. Jo, çështja është se nuk është puna e pranon qeveria se pranon. Kur po vendosen kushte nga më herët nga Komisioni Evropian, tash mund të jenë ato nga Këshilli i Ministrave. Ato po bëhen fakte, tani ti po je para situatës zgjedhësmer. Qeveria mund të refuzojë kushtin e ri që mund të jetë, ato që mund nuk më intereson kjo punë, po po penalizohet secili qytetar i Republikës së Kosovës, në këtë rast jo për fajin e qeverisë aktuale, e as për fajin e qeverive tjera. Kështu që besoj se do të jetë padrejti, frika jo në është që kjo çështje do të jetë ndërlidhur. Besoj që grupi punës mund të jep ndonjë rekomandim e sinjale pozitive. Po deri te vendimin që nëse zgaboj është në nëntor ose dhjetor të këtij viti ku mbledhet Këshilli i Ministrave, që është vendimi i formës ekzekutive ose fuqi plotë, atëherë mund të kemi mekanizma. Mbetet mu pa, por mos harroni se në qershor në mbledhjen e presidencës që është në atë ku e Këshillit të Ministrave, pat nga zyrtari për zgjerim gatishmëri për të çit kushte të reja, pat thonë. Na vijnë disa çështje teknike. Shohim që ato të mbetë, po nuk jam i bindun si të tjere që do të shkoj gjithçka ashtu që është do të duhi që kënte. Jo, a keni vizë? Tani kam pasaport të Shqipërisë nëse zgaboj nga viti 2016, kështu që kam udhëtuar vazhdimisht në pasaport të Shqipërisë, para kësaj kam pas vizë të regull nga ambasada zvistrane çdo vit. Do në prej viti 2010 nëse zgaboj për 6 vit të rasht kam marrë vizur nga ambasada zvistrane. Pse shtyrë ka gjatë kjo? Çfarë qëllimi ka Evropa ndaj Kosovës nëse keni ndonjë përgjigje tjetër jashtë asaj të dialogut? Dyën, njëra është ajo që tham, edhe kisha shtu diçka të çështja dialogut. Evropa, siç duket në këtë kompromisin e ardhës që po përgatitet që duhet bëj Kosova për marrveshjen ajo e cila po quhet, si më thon, normalizimi i marrëdhënieve, ne e quajmë normalizimi i mosnjohjes që nuk do t'ja bëj Serbia Kosovës. E dyta ka pas bëjmë një konsum brendshëm, i cili dorën zemrën për mendimin tonë nuk ka qenë aq i rëndësishëm që kanë trajtu vendet e ndryshme. Pra, konsumi brendshëm elektoral. Kosova, më sharoni në njënën për palë zgjedhjeve në Gjermani, njëra nga partit spektrit djath, atje ekstremit djath, ka pas billboardat në gjatë fushatës me pasaport në Kosovës dhe me shtetat e Kosovës. Tani edhe në Holandë, në vendet tjera dhe Francë, po nuk besoj që ka qenë çaj që rëndësishme, me gjithë thatë ka qenë pjesë e kampanjave elektorale në këtu vendet, kjo ka qenë faktori i dytë që këtu vendet nuk janë alë. Mbi gjitha, blokusi i fundit dhe vendimtar i procesit të liberalizimit viza për shtetarët e Republikës së Kosovës ka qenë Franca. Edhe Franca gjithmonë, që nga koha kryeministit Haradinaj, e deri tash të kryeministri Kurti, e ka kurzu me procesin politik, edhe ka kurzu haptazi këtë çështje. A është zbutur pak? Me sa ne po kuptojmë, ka jap sinjale, për shkak se qeveria e Kosovës ka jap sinjales që do të arrij marrëveshje deri në gjysmën e vitit të ardhshëm. Një marrëveshje që për ne është absolutisht e gabuar dhe nëse krejt dëmet që i bëhen Kosovës, i vetmi përfitim është liberalizimi i vizave, atë dëmi do të jetë shumë më i madh se sa përfitimi. Për çfarë marrëveshje po flisni? Po tash është të qartë që korniza e dialogut, që në fillim është proklamuar se do të jetë kornizë për njohjen e dy shteteve ndaj njëra tjetrës, është vendosur të një kornizë e dialogut që nuk e ka më as diskutim çështjen e njohjes, pra nuk flitet më për njohje. Tani flitet për normalizimin e plot që quhet marrëdhënie mes Kosovës së Serbisë, e që nën kupton në thelb normalizimi i marrëdhënieve pa njohje të Serbisë ndaj Kosovës. Ka bërë atë kornizë? Kornizën e kanë bërë gjithë së bashku, Bashkimi Evropian, nën mbështetjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës, edhe po ashtu në koordinim me qeverinë e Kosovës dhe qeverinë e Republikës së Serbisë. Dhe në të njëjtën kohë tash fundi si dalin në sipërfaqe janë dy zyrtarët e emëruar të presidentit Macron dhe kancelarit gjerman, ku të dytë në letra që ja kanë adresuar shteteve përkatëse këtë rast Kosovës dhe Serbisë, e kanë bërë qartë që s'ka lidhje me njohjen. Do të gjithçka diskutohet për një marrëveshje të përkohshme prap, afat mesme, e cila do të qëndë në një marveshje eventuale në kjo më mua, zëtë më liqej. Jo, unë nuk kam informatat të tjera, unë që e më të thonë, unë e kam bazu më shumë se sa në kornizën që është publiku, aja mund të ketë shtesa ose mungesa të asajt vërtetës, kornizën e gjenit të dy letrat e dy emisarve. Nëse le të zëni me vëmendje, letrat e të dy emisarve, që në letra publike, zyrtare, që nuk i mohojnë, aty nuk flitët ma për çështjen e njohjes së ndërsjellët. Pra nuk ekziston ai koncept në të dy letra. Para me ndoni në gjendje ku kemi orë, ku dy shtete që njohin Republikën e Kosovës,
Nuk po flasim tani më për Komisionin Evropian, se nuk e nje, edhe dash gjithmonë me pas një qasje neutrale. Tash kemi përfunduar në qasje neutrale edhe të shteteve që njohin Republikën e Kosovës, në ato dy letra është kërniza e dialogut. Ndërsa në kjo, esencën e tyre. Ndërsa kjo që është publikuar mund të jetë drafti i marrëveshjes. Nuk ka vish kërniza, nuk e di është sakt ose jo, po kërnizën e kemi në letra. Kështu që tashmë dialogu ka pasur një rënje negative drastike sa i përket Kosovës, ku as nuk do të flitet dhe as nuk do të i kërkohet Serbisë njohja e Republikës së Kosovës. A nuk ju flet asgjë qëndrimi i institucioneve, qeverisë, presidencës, që s'ka marrëveshje përfundimtare pa njohje reciproke në qendër? Kushdo që ka pak mbamendje publike e politike, nuk i flet asgjë. Cila është logjika që ti bën marrëveshje me Serbinë, njërën e pranon marrëveshjen e vjetër për çështjen e energjisë, e bën marrëveshjen e re për çështjen e lirisë së lëvizjeve, asnjëra prej tyre në thelbe kanë marrëveshje që se njohin Kosovën. Po të kishte qenë logjika që Serbia do ta njehë deri në maj, supozojmë Kosovën, pse na duhet bëjmë marrëveshje tash që nuk e njohin? Sepse kur të na njehë Serbia, na njehë edhe targat, do të na njehë edhe dokumentat, edhe pasaportat, edhe çështjen e energjisë ose çdo gjë tjetër. Fakti që kjo qeveri i ka dy shina kushtimisht të hekurudhës, ajo njëra në anë flet diçka tjetër dhe në anën tjetër vepron diçka tjetër. Për neve janë të rëndësishme dy çështje për me analizu. Jo çka thot Beogradi, jo çka thot Kosova, as çka thot Bashkia. Cilat janë marrëveshjet e nënshkruame, çka janë substanca e tyre dhe cilat janë letrat që po dërgohen për marrëveshjet e ardhshme. Pa në shumë në spekulime, pa në shumë nëse i analizojmë në basë të këdyja, është të qartë që Kosova po shkon drejt një marveshje, e cila në thelbin e saj e ka normalizimin e marrëdhënie mes Kosovës dhe Serbisë, pa njohjen e saj, dhe në këtë drejtim karrota për Kosovën po mbetet vetëm çështja e liberalizimit viza. Për këtë arsye, ne jemi të shqetësuar, edhe ne kemi mos pajtim me trajtimin që pja bën Bashkimi Evropian Kosovës, që eventualisht të kurzohet Kosova me çështjen e liberalizimit viza për marrëveshjen me Serbinë. Tek ky konstatimi juaj në bazë të atyre letrave që janë dërguar edhe Kosovës dhe Serbisë përkatësisht Kurtit dhe Presidentit Serb Vučić, ku e gjeni faktin ju që në pranverën e vitit tashmë ose në gjysmën e vitit tashmë mund të ketë një marrëveshje përfundimtare? A kjo është deklaruar nga drejtuesit e dialogun nga Bashkimi Evropian, ky synimi tyne, domthonë në ato letra nuk shkruan në mënyrë decisive data koha, nuk ka ndaj dokument që shkruan për këtë çështje të paktën publik dhe zyrtar, por ka nën kuptime dhe ka deklarime dhe ka synime, qoftë ato publike, qoftë ato në mes takimeve që kanë pas njerëz të ndryshëm të institucioneve të Kosovës dhe jo vetëm të Kosovës për këtë çështje. Pra nuk ka dilema që synimi është të jetë deri në fund vitit. Ka edhe një shpjegim sepse duan mos me lënë në fundin e mandatit të qeverisë Kosovës ose të asaj serbet, po qeveria Kosovës e përfundon mandatin më herët. Nëse dëgjon çka kanë thonë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian për këtë çështje, është që në mandatin e këtë mandat të qeverisë Kurtit dhe mandatin e Vučićit që ka marrë, do duhet të mbyllë kjo marrëveshje që në fillim ishte marrëveshje përfundimtare, tani është marrëveshje për normalizimin dhe marrëveshje obligative në kuptimin ligjëror. Qënë se njëhni shumë mirë dhe nga afer kreun aktual të qeverisë Zotrin Kurti, me cilin keni bashkëruktuar politikisht një kohë të gjatë, pse mendoni që kaq lehtë mund të pranoj një marrëveshje që nuk e ka njohje në qendër? Sepse zgjedhi rrugën e gabuar për të qasur dialogut, ne si PSD ka dy vite që kemi folur edhe plot njerëz në kanë përqeshur, disa në kanë sulmuar, kur kemi thonë që Kosova përfund shkon rrugës drejt asociacionit. Në momentin kur drejtuesi i dialogut, që në këtë rast është Bashkimi Evropian, të fton dialog, ajo ka një kornizë të dialogut. Kur nuk ftohesh veç hajde të flasim çka dush vetë. Ti mund të folësh në takime, por është e parëndësishme. Në momentin kur se nuk e pa tër këto vite deri tash një kornizë. Gjithë ka pas. Por gjithë ka pas një kornizë, por ka dështuar shumë presion. Dialogu është çështë, sa niste për procese teknike, dilte në politike, kthehej prapë te çështje teknike. Gjithmonë ka qenë kornizë dialogut. Devijancat e ndryshme që kanë mujtë me qenë, kanë qenë interhyrje subjektive një në spalë ose tjetër, po për nëjë gjithmonë e ka pas një tim proces. Edhe ajo që ka bërë, që ne patëm thonë që nuk po njës dialog i ri, po vazhdojnë dialogu i vjetër, në kornizën e vjetër, me njerës të ri, pe i Kosovës. Do mund vetëm njerës të ndrunë.
Tani ishte e qartë që Kurti kërkon të njohjen që duhet t'ia bëj Serbia Kosovës, njëjtën gjë kërkon të edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pas pasusit që Kosovën duhet t'a njohen Serbia dhe Serbia Kosovën, të dy anët, atëherë vazhdonte që duhet kemi kreativitet dhe kompromis. Kurti thëgë nuk bëjmë asnjë kompromis. Në ndërkohë që u fut në kornizën e dialogut Brukselit. Tani kur futesh në dialog, i ke dy rrugë. I ja do ta sabotosh dialogun në fund, ta abortosh, e kostoja do të jetë shumë e lartë, i ja do të pranosh kompromise të pjesshme dhe të vogla, po jo përfundimtare. Tani kjo është e qartë pse Kurti po përfundon aty, sepse nuk ka rrugë tjetër përveç që të dalë krejtësisht nga dialogu dhe të prish çdo proces tani. Tani është shumë vonë për çfarë do veprimi tjetër. Po të kishte guxim. Për bindjen tonë, gjasat janë shumë të mëdha që do të kemi marrëveshje. Pa njohje, pa ulëse në HB, pa njohje në 5 veneve në blokë si që po pritej, ose po pretendohi, me liberalizim vizaj edhe me pismarin tregun rajonal, qofta i qujtu në Balkani hapur, apo këtë që po e në rikëthen procesi i Berlinës, që në fakt është identik i njëjtë ta gjë, vetëm që në njërën ftohen vetë, me rallë njëri tjetërin, në tjetërin i fëtën Berlinit. Në procesi Berlinit zdalëm për i Balkanit hapës. Jo, i vetëmi dalim, ju si pas mesh, i vetëmi dalim është që ftusi i procesit Berlinit është Gjermania që e një dhe Kosovën në Serbi. Ndërsa në Balkanin e hapër, janë 6 antarët potencial që do të fëtënin një tjetërin e që Serbia nuk e një Kosovën. A është dashur të marë pjesë Kosovën në Balkanin e hapër? Jo, besoj që Kosova nuk e dasht me njësë mbrapsh këtë punë, që është për vazhdojnë tash mbrapsh. Kosova dasht me qenë gati, me pas idejnë e vetë, cili është plani i saj, i cili e qenë Kosovën drejt njohjes me Serbi. O dasht me marë njohjen nga Serbia, dhe automatikisht me marë pjesë në Balkanin e hapur ose në tregun e përbashkët rajonal, që është njëjtë gjë, sepse atë do të njiheshim. Po këta zgjedhëm me thonë vetëm jo, në ndërkohë që vazhduan pojat e vogla deri të bëhet poja e madhe. Sepse këta i thanë po marrëveshjes për energjinë e cila e legalizon një kompani serbe në Kosovë, që është kompani publike atje. Këta i thanë po lirisë lëvizjes që është më keq se sa ka qenë më herët. Unë tash isha në Lugin, domthonë më herët ti ke kalu Serbin jo vetëm brenda Serbisë, por si tranzit me letër ftim. Ta kanë përcjellë me një letër A4. Kur ke kalu kufirin Kosovë-Serbi, te ke marë atë letër. Dhe kur ke nëshu kufirin me një shtetë tjetër, qofta edhe në Maqedoninë ose këtë tjetër, ty ta ka njep atë letër, te ke dërzu atë letër dhe në kufirin në anën tjetër ke dërzu pasaportën, vizën dhe shka tu ka dashtë. Tani, me këtë marveshjën e rejtë që kur ti e boni për herë të parë, pa dokument, pa në nëshkru, po me marveshje gentlemane gojore, atash qytetarët e Republikës Kosovës për një mend kalojnë po atë letrën për cilëse, po mund të shkojnë vetëm Serbi. S'mund të alëshojnë Serbin përveç që të kthehen mbrapa. Në anën tjetër janë legalizuar dhe dokumentet të cilat i nshën Serbia për shtetasit të cilët jetojnë Kosovë. Nuk po flasin për shtetësinë në dyfisht, se nga një herë me qëllim po thotë shtetësia dyfisht. S'ka lidhje me shtetësinë në dyfisht. Aty shkruan, si më thonë, Dardan Molliçaj, Komuna e Pejës edhe Republika e Serbisë. Pra nuk po flasin për një shtetësi dyfisht, që një qytetar serb e ka marrë dhe i shkruan Beograd vendbanimi, a jeton edhe në Kosovë, po e ka vendbanimin e përkohshëm. Megjithatë, te kjo marrëveshje e reciprocitetit lëvizjes së lirë dhe çështjes së ngjitësve në tabelat e automjeteve, nuk është që është gjë e keqe, zotëri Molliçaj. Është e keqe. Për lirinë e lëvizjes për dokumenta është e keqe. Është më keq se përpara. Sepse tani na për me kalu përmes tani ata që vinë në Kosovë, me që po e shpjegoni kështu që nëse hyni në Serbi, mund të lëvizni vetëm brenda Serbisë, po jo të alëshoni. Ata që vinë në Kosovë, qytetarët e serbë, mund të më fluturu pe... Ata që vinë në Kosovë, mërgjimtarë tamë, për shembull. Për ta është lehtësim, sepse është dashur të pajisen me... Jo, mërgjimtarët tonë nuk i kanë dërgu kur dokumentat e Kosovës, ata kanë udhëtu me dokumentat e... Ata që kanë pasur dokumentat e Kosovës... Po s'kanë pasur nevojë me to, ata gjithmonë... Të cilët kanë dashur t'i tregojnë ato dokumente, sepse i kanë përjetuar vetë, derisa kam ardhur, për shembull, nga Gjermania, është dashur në hyrje në Hungarinë, ku fitë të marrë është letrën, kolonat të gjata, pritjet të gjata, dhe kjo është lehtësuar. Pastaj çështja e nxjetësve të talëve të automjeteve, zotë Molliçaj. A nuk ju bën, a nuk ju gëzën këtë fakt? Qytetarët tonë që jetojnë jashtë vendit, në masën 99% udhëtojnë me dokumente që janë të Kosovës në për Serbi. Ka nga të që i kanë dokumentet e Kosovës, që i prezentojnë. Kanë, po nuk i prezentojnë. Do më në shtje tani, nëse një qytetar i Kosovës që jeton jashtë, e kalon kufinin prej Kosovës, ta zëm në dheu në bardhë,
edhe e deklaron kalimin e kufirit me dokumentin e Kosovës. Po. Kur shkon te kufiri me hungarin, ai nuk mund të kaloj më edhe nëse paraqet dokument tjetër tash. Sepse i thoi një hi me dokument Kosovës dhe kthehen brapa. Me herët e kanë dërzu, e kanë marrë një letër, është vënë, po kanë kalu. Tash jemi mbrapa, tash jemi kthyr te logjika që ka qenë kohë më parë, ku dokumenti i letër njoftimit, si ID card, ka shërbyt se cilë qytet me qarkullum rana shtetit. Kur e dash me dalja shtetit, o dash me pasaport. Tani këtu e kem një problem të ri që e kem, sa i përket çështjes së targave, ne kemi pa pjesën e parë që ka qenë zbatim i një marveshi që së zbatu ma herë. Tani jemi të ngërshi që do tjetë me 31 të turë. Qa do të bëjmë dira tërë? Deri tash ne kemi pa që 2 ose 3 qytetarë sërbë, policistë Kosovës, të cilët i kanë nëru dokumentat, kanë bërë regjistrimin në RKS, ju është djegur veturat. Dhe shteti Kosovës nuk ka mujtë me mbro. Këtë që ka bo ministri dhe dalë është anku. Edhe ka bërë thirë vëshqe që mos në ndërhyrë. Po, e së shkurqo. Numri qytetarëve që e ka ndruar zero. Për 2 muje gjysa, nëse s'ka bëj, 2 muje bon tash nëse s'ka bëj, që ka qenë afati i ndërimit të këtyre targave, nuk ka i bjen kjo që do shkojmë prapë në marrëveshje me Serbinë. Pra, nuk ka shansë me metër e kësë. Do më aty mund të ketë... Mendoni që do të ketë një takim në Bruxelles për këtë qështje, do të ketë një marrëveshje? Pa, ja konflikt. Se s'ka rrugë tjetër. Serbë nuk janë duke i marrë. Do më kemi numrin 0 të njerëzve që kanë rrugë deri sot tabelat nga KM. E cila do të duhet të ishte zgjidhja më mirë? Të zbatohet vendimi siç po kërkohet apo ti ke? Jo, mas mirë, po mas mirë nis heq këto çështje të reciprocitetit. Këtu janë kohën veç për konsum të brendshëm politik. Bile kur ishte an lugin than me qenë se bashk qen çe i thtari madh i reciprocitetit, pse s'ja nisi me bërë reciprocitet për do çështjet që janë më të rëndësishme për luginën. Këtu veç ja kanë vështërsuar jetën luginës në disa drejtime. Pse tani, pse tha nuk e vendosur reciprocitetin për çështjen e diplomave universitare? Ku do të përfitonin jashtëzakonisht shumë qytetarët e Luginës të cilët kanë kryer shkollën këtu. Kështu që çështja është këto veprime nuk u bën për me vendosur reciprocitet. Se nëse ne kush mendon që reciprociteti me Serbinë që ka kryer në këtu të cilat po na dalin që janë vërteta, atëherë ai ja nuk e vrejnë për një mes që është në reciprocitet, ja është mbështet si qëri, është në regullë me qenë. Në anën tjetër, problemi i Kosovës me Serbinë është problem politik. Në momentin që e zgjidhin politikisht, do ta zgjidhin edhe targat, edhe dokumentat. A jeni kundër reciprocitetit? Absolutisht po, sepse përveç që s'është i efektshëm në rezultat, edhe në premis tashmë është i gabuar. Domthonë ka tendencë. Keni qenë gjithmonë kundër reciprocitetit me Serbinë? Jo, kemi qenë në vetëvendosje bashkë dhe ne kemi proklamuar reciprocitetin, por kur jo këto që po bëhet. Po unë jam edhe kundër kësaj tash, atë kam qenë për, por nuk e kem bërë. Te ne reciprociteti është një rezolutë që e ka propozuar vetëvendosje, e është miratuar edhe nga grupet parlamentare në atë kohë LDK, AK, nëse s'ka bëj, e të tjerë, ka qenë reciprocitet i plot ekonomik dhe politik. Ky segmentimi i reciprocitetit, ky është veç për me na hub kohën për konsum dhe diskutimit në branqë. Do të kalojmë tek një temë tjetër, sepse përveç këtyne problemeve në raport me Serbinë, problemeve në rrafshin ndërkombëtar, liberalizimi, dialogu dhe tjera, qeveria e Kosovës vazhdon të ketë jo pak të lashë në rrafshin e brendshëm. E top tema e këtyre, natyrisht është greva e cila ka nisur një muaj më parë. Si e keni parë ju rrjedhën e krejt këtij procesi deri tani dhe menaxhimin nga ana e qeverisë? Ka qenë pra precedent, organizimi, sulmi, përpjekja për ta shu, për qa, thy greve. Nuk e kem pa në herë një gjatë të tilë, por ka qenë krejtësisht e qartë për shkak se Qeveria Republikës Kosovës më shumë se sa ka problem me kërkesat e punëtorve, shumë a shumë ka problem se ata po i bojnë duke pas organizim qytetar, që është në këtë rast greva. Dhe beteja këtu se kryeministri Kurti ditë ka deklaru që ata tha se kanë me kërkesat e kanë me mund. Fakt, Kurti se ka me kërkesat e grevistet, po e ka me grevistet. Kur përdo me ka me grevistet, nuk e ka problem Ramani Ashari nëse dikë tjetër. Ai nuk dënë që të ketë një organizim, kushdo qoftë ai social, i cili e kurzën me kërkesat drejta. Problemi këtu është që greva nuk është kërkes e kryesi sindikatës, ose e një grupi, ose e një rajoni, ose një komunë. Ne i kemi në grevë 99.1% të mësimdhënësve. Kjo është grevë masive, më shumë se gati 5 javë u bën që janë grevë, kjo të regon që ata njerëz kanë nevojë. Se mës me pas nevojë, tashmë nuk kishin nejtë grevë gjithë, sepse mbrana grevesve
një pjesë e tyre janë votues kurtit. Sot më majnë zjedhë, do të votonin kurtin. Pra, nuk ka këtu nej tension qëfare po tentohet të thuhet aty. Por kështë një ofertë e qeverisë për ta ndërprerë grevën? Fillimisht kështë të refuzim blanko. Do më thënë, na nuk i rritim asni cent, edhe le të hinë grevë sa donë, pa të buhaj gare, ma ndonë, pëse 100 euro, e pas taj dulë me refuzimin vet 50 euro, e pëse 50 euro? Cila është logika që argumenton 50 euro. Për ta gjetur si pas qeverisë një zgjidhje të nëmjet me... Nuk kështë e ishë... Nësë shpamësi 100 euro, atër 50 euro për gjithë? Qasja qeverisë është merës e le. Qasja sindikatave është dialogo social me kërkesat e cilat i kanë dhe i kanë të nevojshme. Nuk kanë thonë që i dumë 100% realizimit kërkesa. Dialogo social nuk ka munguar, ndonë se është... Ja, ka mungu shumë, domon, ka mungu shumë... Ka pasur takim, dhe? Me 10 kërkesa për takim të refuzume, me 10 shkresa për qështje të refuzume... Me gjitha të ka pasur takim. Ka pasur vetëm një takim. Ka pasur takim. Vetëm një, arsyetimi është që kryeministri nuk i takon degët sindikale, por kërë në SPK-s dhe flet me të. Pse i takon? Në përpjekje për gjetur zgjidhje, ishte interesuar për gjetur zgjidhje. E ma herët nuk ishte, se një ma herët ta nuk i takoj. Problemi ishte që u bën të thire që ta... Pe kuptaj... Ta shojnë ma arsyeshëm këtë situatë, dhe pasaj u detyruar... Unë nuk kom pa, si vëzhgusi jashtë e miksoj, pas ati takimi asë një tendencë racionale për me zbut greve. Së po thëm ja plecu kërkesat, se unë nuk po thëm... Unë jam për këtu kërkesa, po nuk jam parem sarë që sindikatat kanë kërkesa duhet plecohen, sepse kanë njerë nuk janë mundësit, që është jashtë që kryeministri nuk pe i trajton kështu. Kryeministri nuk pe i thot, e janë i takohëm, s'ke mundësi. Kryeministri në takimin e fundit me këshillin greves kishte deklaruar që sa për mu, rreni me mujtë të tërë në greve se unë nuk merë në me këtë punë. Deklarimet të djeshme në kuvendin e Kosovës për shkak të procedura u ku janë grevestet, ishin triumfuse për i ministrit të financa. Një gjuë e tilë nuk është gjuë që jasë gjatë dorën tjetrit për dialogën social. Kjo është gjuë e shtypjes që dënë mja bo atë anës tjetër që nuk është me ty. Ka një sinjal, le të themi që greva mund të marrë fund në këto ditë të fundit të javës, pasi që sindikatat kanë vendosur të pyesin anëtarësinë vetë nëse janë për pezullimin e grevës deri në janar, në mënyrë që të jepet sërish hapësirë dialogut social me qeverinë dhe të ketë eventualisht plotësim kërkesave tyre nga viti i ardhshëm. Shumë mirë që është përfshi gjithë anëtarësia në vendimarrjen, të shohim atë rezultat, por mund duket që qasja e qeverisë ka qenë dhe është jo e duhura. Kur po thëmë qasja, nuk do me thonë gjithmonë që ka ka ofru qeveria. Po mënyra që ka trajtu greven ka qenë krejtësisht e papranueshme. Dhe fajtor pse fëmijët tonë nuk janë në shkolla, përfshi dhe vajza ime, është rezultat i papërgjegjësisë totale të qeverisë dhe luftës speciale që qeveria ka bërë ndaj sindikatave. Rritjet pagave jo, rritjet inflacionit, po... Trustin, projekt ligji për trustin ka kaluar në fakt për procedim në qeveri, nuk e di nëse do shkojnë në kuvend për të votuar. Te kjo çështje e trustit, a mendoni që në këtë pikë ne jemi me qeverinë e Kosovës, na nuk besojmë që është zgjidhja e duhur as parem si ide, me ndaj përjashtim, e as në rastin konkret. Besojmë që duhet të gjenë mekanizma të tjerë për ta zbutur krizën, e jo duke i përdorur parat që janë kontribute pensionale, sepse ato janë... Por humbjet në trust janë evidente këtyre? Humbjet janë, po kjo nuk do me thonë që i hap drejt me i përdor ato. A më mirë do t'i shtetujipën qytetarve, apo të shkatë? Po humbja do të ndodhë dhe prapë njëjtë. Do më humbja në... Me gjitha të do të mërnin edhe qytetarët pak? Po do t'i shtetë dyfesh humbja. Pra kontributet e mija pensionale, një gjem i hub kriza globale investimit që i ka bo trusti, edhe një tjetër që unë i shpenzaj. Mos harroni shumica e njerëzve në Kosovë, shuma që mund t'i mërë një të papërfillshme prapë. Pra dhe nëse ja lënë, efekti është shumë i vogël, sepse i kemi pa atu se sa përqinë e njerëzve kanë aksione, po mënaj hisën e pare të trusi që janë të kursime, pra është ndime vogël. Probleme... Me që të është ndimë, dërda? Po është ndimë, po është ndimë e gabume. Në këtë kohë krize, çdo ndimë është e mirësardhur. E kuptoj, po duhet ndimë atjera, jo ndimë gabume. Po çfarë ndimë atjera? Shteti do duhet të kategorizonte familjet dhe individet për ndihmë. Nuk bën më shabllon, nuk bën krejt punëtorët e sektorit privat, ka 100 euro. Pse? Pse si ai që i merr 1500 e 2000, si ky që i merr 300? Më mirë është ky që i merr 300. 6 muaj ka 100, e krejt këta që kanë të ardhur mbi 1000 ose kudo që vendosin na. Shteti bëhet selektiv ashtu. Po selektiv jemi edhe në hyra, edhe në të ardha, edhe në kontribute. A është e padrejtë? Jo, nuk është e padrejtë. Si do të arsytohej kjo?
Nuk është e pa, do të arsytohej me ata që kanë nevojë. Shteti nuk jep, ka, nuk jep pension gjithkuj. Shteti nuk jep ndihmë sociale gjithkuj. Shteti ndihmon ata që kanë nevojë. Tash na do të qenë edhe na korrekt në këtë pikë. Një familje që ka 2000 euro të ardhur. Është vërtet që ju ka kërcu pak gjendja, po megjithatë nuk është as për të ofruar një kesë një familje që i ka 600 euro të ardhur. Pavarësisht kësaj se si do duhet të seleksionoj ato që janë dhënë për shembull, nëse e sheh për shembull reagimet e qytetarëve, ani pse kanë qenë pak, opozita e quante vitra, ato nga 100 euro që u dhan, më herët, pavarësisht që kanë qenë pak, qytetarët në komentet e tyre, në mendimet e tyre janë ndarë të kënaqur. Nuk e di cel qytetar, po çfarë? Nuk është nuk ju ka gjendur afër këtij. Bëjmë një analizë në këtë kohë. Unë kam 2000 euro tyra familjare, supozoj. Më jap qeveria 100. Nuk kanë fare efekti për mua. Të iki tyra 600 euro familjare, po supozojmë. Të jap qeveria 100. Pra pak efekt kanë. Qysh i shkon më mirë? Me i hek krejt çta që i kanë ka 2000, edhe ty me të jap për 4 muaj kanë 100. Çfarë kish pas efektet ti? Se 4 muaj me t'i shtu ka 100 euro, ku i ki 600 e i merë ka 700, ka efekt. Për një muaj s'ka kur gjo. Vetëm se kishë mujt me reagu kështë i ka 2000, sepse paguan trust, paguan tatimen pak, paguan gjithë shka tjetër. Mire, por nuk, kjo nuk është qështje e vëllnetit të dëshira, kjo është a jemi në krizë. Ta shteti kam dhu, a mi edhe mund. A ma shteti duhet të jetë për të gjithë? Jo, nuk është shteti për të gjithë. Pse s'po na paguan gjithë pagën njëjtë, pra. Kjo është se duhet rregullohet me leç pastaj. Jo, gjithë pagën një, gjithë 100 euro. Gjithë 500 euro. Pse diku i më shumë, diku i më pak? Sepse i ekonomia e lirë tregut, ata shkon se. Po nëse me ekonomia e lirë tregut, atë ekonomia e lirë tregut dhe shteti ja lejon mekanizmat që më trajtu kategoritë që kanë nevojë më shumë. Angrohesh me rrym a me dru? Me rrym. 100 euro ka arritur një metër dru sipas raportimeve. Rryma do të jetë shtrejt. Do të kemi krizë në dimrin që po hym. Si ti bëhet halli kësaj pjese tani? Se qeveria nuk e ka vetëm problemin që ka thënë Kurti vetëm të mësimdhënësve të grevave, por ka edhe tema tjera cilat e rëndojnë menaxhimin. Qure, ne bëjmë pjesë në grupin e njerëzve që me gjas nuk jemi shumë aktualisht, që nuk besojmë që qeveria Kurti është veç e paft. Dhe po du me jep një shembull shumë praktik. Ne nuk besojmë që qeveria Kurtit vetë, ministrës i Zvanolli nuk i ka shku mendja, që me qenë se s'kemi me pas energji elektrike, e kam nau dasht me ble, e kanë dit ata, nuk kanë ble gjatë verës. Pra nuk është që s'ju ka shku mendja, as nuk është që s'ka pas në treg, e kanë dit që me ble gjatë verës është në më lirë se me ble dimrit. Arsyeja pse qytetarët e Republikës Kosovës për irritohen janë dy. E para, që qeveria kush gjo tjetër s'po bën, veç po na jap këshilla, thu që na kemi zgjedhë një qeveri për me na këshillu. E dyta, këto këshilla, kur i ki për një mend, duhet për cilën me veprime. Qëka e në ato për shumë? Një veprim që kanë mujtë më bo Kosova, kohën me liberalizu tregun për energjin e rinovushme që quat ose ripërtrishme. Sepse është investimi i shpejt edhe me njëherë funksionalizohet. Kthimi. Në kuptimin e funksionalizimit të prodhimit saj. Për shumë Kosova, gjatë këti viti, në një moment, nëse s'ka bëjnë mujnë ngosht, gjatë natës ka prodhu vetëm pej energjisë që vjen nga era, 100 MW energji elektrike që i bjen dikun aktualisht një non të anevojave që i ka Kosova. Nuk është paka jo, ka mujtë me liberalizu shumë se ka pasin të interesu. Tjetra, që ka mujtë me boqëria Kosovës, se konë me kriju fund, që kush do, që don me pajis shtëpin, ose banesën, ma mirë me thonë, po ma shumë shtëpin, me solare. Ta siguron investimin, nuk lyp interes, ti ki me këthy ndam në 5 vite, 7 vite që atë investim. Një numër i shpia në Kosovë, nështë në 10.000 shpia e këshin bëhë këtë punë. Në anën tjetër, do tash ku fletë për izolim. Mas por e do është me folin pranë verë për izolim. Së në regullë, e dyta, marë nësishme së në pranë verë, prapë do është mi kryu një fund. Dhe me thonë, fondi 100 milion euro për izolimin e shtëpive. Nuk ju lypim interes, i keni paret këtu, pra kredi pa interes, që tash përndon ty, që ti për 10 vite mund është mi pagu, pa marë pare edhe pa të kushtu që a investim. Përveç që ti pagun. Po të t'ja këthën shtetit, po kjo ty të një mënë, sepse ti pagun ma pak energji për veti, shteti ka nevoj ma pak me ble energji, po jo vish me thonë izolani, se në ashtu është po dogët që është vish hajgare. Me gjitha të një dimër i fështirë, si pas këtë para lajmërimeve, le ta shohim si do të rjedhë çështja dhe a do të kemi mundësi ta kompenzojmë edhe atë rrymën me Shqipërinë që e kemi. Është shumë e vogël, sasia shumë e vogël, por e kemi edhe një marrëveshje të nënshuar me MCC-n e cila
ndoshta funksionalizohet më shpejt se sa që pritet. Jo, jo në këtë dimë. Në këtë dimë jo, gjithsesi. Si Dardan, kaq ishte hapësira për këtë bisedë. Faleminderit. Faleminderit që erdhën në lajmet e fundit dhe biseduam bashkë. Faleminderit për mundësinë, faleminderit për bisedën. Faleminderit. Prezidenti Avjosa Osmani ka udhëhequr takimin e radhës të Këshillit Konsultativ për Komunitete, duke uruar komunitetin bosnjak për ditën e tyre. Sipas Osmanit, ky mekanizëm u ka dhënë mundësi komuniteteve që të përfshihen në nisma legislative dhe si të avancojnë pozitën e komuniteteve në Kosovë. Sipas presidentes, promovimi i të drejtave të komuniteteve është përkushtim i cili kërkon angazhim të përbashkët. Prezidenti ka thënë se do t'ju ofrojë mbështetje të plot brenda kompetencave kushtetuese dhe ligjore për mbrojtjen e të drejtave të komuniteteve. Kryeministri Albin Kurti bashkë me zëvendës kryeministren për çështjet e pakicave dhe të drejtat e njeriut Emilia Rezgjepi kanë marrë pjesë në tryezën e rrumbullakët me komunitetin bosnjak organizuar nga zyra e kryeministrit për çështjet e komuniteteve. Nën organizimin e zyrës për çështjet të komuniteteve të zyrës së kryeministrit, është mbajtur tryezë e rrumbullaket me komunitetin bosnjak, ku kanë marrë pjesë edhe kryeministri Albin Kurti dhe zëvendës kryeministria për çështjet të pakicave dhe të drejtat e njeriut, Emilia Rexhepi. Kryeministri Kurti tregoi se çka kanë bërë si qeveri për komunitetin bosnjak. Qeveria jonë ka dëshmuar gjatë vitit kaluar që ne kemi vlerësim e respekt të lartë për komunitetin bosnjak. Kjo tregohet me kujdesin që tekstet mësimore janë botuar dhe paguar nga qeveria për mësim për shkollat në gjuhën bosnjake. Gjithashtu do sigurohet që ligjet dhe aktet nënligjore të kenë përkthim adekuat dhe që e lehtëson çasin drejtësi dhe siguron sundimin e ligjit jo vetëm për qytetarët të cilët flasin gjuhën shqipe. Derisa, zëvendës kryeministria Rexhepi u shpre e hapur për komunikim me komunitetet. Jam e hapur për bashkëpunim me komunitetet. Duat ju dëgjoj të gjithë juve dhe si qeveri do të marrin qëndrim dhe do të veprojmë. Kurse deputetja nga ky komunitet pati kritika për mungesë bashkëpunimi. Problemi kryesor është mungesa e transparencës. Mendoj se mos komunikimi është problemi kryesor, sepse kur nuk flasim, nuk e dim cilat janë problemet e komuniteteve. Dhe shpresoj që bashkarisht do të na prinë mbora. Kurti në fund u auroj ditën e bosnjakëve, derisa tha se bashkarisht do të bëjnë punë edhe më të mira për komunitetin. Tridjet persona e në vrar e rreth 100 janë plagosur nga sulmi raketor që ka ndodhur në Zaporizhia në zonën që kontrolohet nga Ukraina. Ndërkohë, kanë vazhduar reagimet pas shpallis së aneksimit nga prezidenti rus Vladimir Putin të 4 rajoneve të pushtuara të Ukrainës. Të paktën 30 persona kanë humbur jetën e rreth 100 janë plagosur nga një sulm raketor që ka ndodhur sot në Zaporizhia ndaj një autokolone me civil. Ky sulm ka ndodhur në ditën kur presidenti i Rusisë Vladimir Putin shpalle aneksimin e 4 rajoneve të Ukrainës. Rreth 1000 persona në ditë po largohen nga zona e okupuar në Zaporizhia drejt zonës që kontrollohet nga Ukraina. Ka reaguar presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, i cili pas sulmit në autokolonën me civil, shtetin rus e ka quajtur si shtet terrorist, ndërsa pas shpalljes së aneksimit, Zelensky ka njoftuar se ka paraqitur aplikacionin për antarësimin e përshpejtuar të vendit në NATO. Ndaj aneksimit të rajoneve të pushtuara ka reaguar edhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, i cili ka thënë se kjo është përpjekja më e madhe për aneksim me forcë të një territori evropian që nga lufta e dytë botërore. Nëse Rusia ndërpren luftën, do të ketë paqe. Nëse Ukraina pushon se luftuari, ajo do të pushoj se ekzistuari si një vend i pavarur dhe sovran në Evropë, ka thënë Stoltenberg. If Russia stops fighting, there will be peace. If Ukraine stops fighting, it will cease to exist as an independent sovereign nation in Europe. E presidenti Biden ka thënë se Rusia po e shkel ligjin ndërkombëtar dhe po e shkel kartën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Territoret e pushtuara dhe të aneksuara nuk kanë legitimitet dhe nuk do të njihen.
Holanda po i kthehet mënyrës së vjetër të punimit të tokës, përdorimin e azotit nga plehu i kafshëve, pasi azoti industrial nuk është më opsional për shkak të çmimit të ngritur. Një kultivues i luleve në Holand ka nisur të përdor plehun e kafshëve për shkak të azotit natural me qëllim të kursimit të azotit industrial. Qeveria e këtij vendi po punon shumë në plane që kanë qëllim uljen e emetimit të këtij gazi. Si pjesë e zgjidhjes së problemit, mund të jetë edhe një recetë e vjetër, e provuar dhe e përdorur edhe më parë, duke përdorur në përsera plehun e kafshëve. Këtë mënyrë ka nisur tashmë ta përdor një kultivues i lulës krizantema. Deri vonë, ky kultivues bleu azotin industrial, por tani çmimi i këtij gazi është rritur shumë dhe nuk ka levërdi ekonomike. Azoti është lëndë ushqyese thelbësore për bimët. Të paktën 21 persona kanë vdekur si pasojë stuhisë që kishte goditur shtetin e Florida, Stani dhe Karolinën e Jugut në SBA. Rrjetet bregdetare po përdorin helikopterët për të evakuuar të ngujuarit në Florida. Pamjet pa koment vinin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas gjendjes së rëndë meteorologjike, ndërkohë që kjo është rubrika e fundit në lajmet e fundit në edicionin e fundit për këtë javë. Faleminderit që na keni ndjekur. Do shihemi sërish të hënën nga 22:30 në emër të ekipit realizues, ju urojmë vikend të këndshëm. Natën e mirë. Mirupafshim.